Ishte ky miqtë dashur një shikim i shkurtër i kampionatit të shqiptar ose siç quhet Abisnet Superiore se e kemi me merak marketingun në këtë vendin ton, por kemi bezdisur në këtë mëngjes kolegun ton të zakonshëm të SEON-s Alfred Gura, mirëmëngjes, mirëserdhe. Mirëmëngjes, Flavio, mirëse u gjej dhe gëzuar ditën e verës. Gëzuar edhe për ty, ndërkohë jo të gjithë janë të gëzuar në këtë ditë verë, të paktën nga ata që o kanë protestuar, o kanë punuar në fundjavë dhe disa edhe janë mundur madje. Në aspektin sportiv apo futbollistik konkretisht, natyrisht ka pasur shumë të mërzitur, pasi ndoshta ekipi i tyre i preferuar nuk ka përmbushur pritshmëritë e kësaj fundjave. Nëse ndalemi te kampionati shqiptar, natyrisht që më të gëzuar mund të jenë tifozët e Tiranës, ndërkohë që ata të cilët mund të jenë të hidhuruar nga kjo fundjavë janë pikërisht tifozët e Laçit apo Vllaznisë, të cilët Laçi fillimisht nuk mundi që të ndiqte hapin e Tiranës, ndërkohë që Vllaznia nga ana tjetër u poshtë në klasiken pikërisht përballë Bardhe Bluve në Loro Boriçi me rezultatin 2-1. Ishte një ndeshje luftuar, në fakt, dhe ishte ndeshja më e rëndësishme e kësaj jave në Abisnet Superiore, ajo e zhvilluar në Loro Boriçi, por në fund Tirana ja doli të triumfonte përballë një tjetër kundërshtari shumë të vështirë në këtë kampionat, duke hedhur një hap tjetër të sigurt drejt titullit kampion dhe duke rritur diferencën në 10 pikë pikërisht me Laçin e vendit të dytë. Laçi që nuk arriti të shkonte më shumë se një barazim pa gol ndaj Skënderbeut, ekipit të vendit të fundit në renditje, një Skënderbe që duket se vazhdon të jetë në krizë rezultatesh, edhe pse kjo pikë mund të quhet le ta themi maksimumi në këtë debutim të Skënder Gegës në stolin e Korçarëve, pasi duhet theksuar se Miguel Memelli vetëm pak ditë më parë u largua nga drejtimi i Skënderbeut, u shkarkua më saktë nga drejtuesit e klubit dhe në vendin e tij u emërua pikërisht Skënder Gega, një trajner me mjaft eksperiencë, kampion me Partizanin disa vite më parë, një trajner tek të cili Korçarët shpresojnë dhe besojnë shumë se ndoshta mund t'i shkëputen vendit të fundit të renditjes apo zonës së ftohtë. Egnatia vazhdon të bëjë mirë çuditërisht. Egnatia vazhdon të bëjë mirë, po mbi të gjitha mirë vazhdon të bëjë edhe Kastrioti, ka fituar dje kundër Teutës me rezultatin minimal 1-0 në një takim të zhvilluar po në Loro Boriçi, se duhet theksuar se ekipet e Abisnet Superiore apo elitës së futbollit në vend vazhdojnë të shtektojnë nga qyteti në qytet për të zhvilluar ndeshjet e tyre si pritse. Aktualisht kemi vetëm 3 stadiume ku mund të luhen ndeshjet, përveç atij të Egnatias, është luajtur edhe në Elbasan Arena apo stadiumi i Kamzës, ndërkohë që në dy ditë rresht është luajtur në Loro Boriçi, pikërisht ditën e shtunë dhe ditën e diel vazhdon të jetë një problem, le ta themi, pikërisht mungesa e stadiumeve për disa ekipe në elitën e futbollit në vendin tonë. Teuta vazhdon të luajë ndeshjet jashtë, Kuksi po ashtu. Janë disa ekipe të cilat, siç e theksova, ndeshjet si pritse i zhvillojnë jashtë qytetit të tyre, Partizani, Dinamo. Me qartë. Ndërkohë me që jemi te Dinamo, një tjetër fatkeqësi, një tjetër mërzitje për 6 tifozët e Dinamos. Në fakt Dinamo vetëm ekip që ka më shumë lojtarë se tifoz. Vazhdon të zhgënjej pavarësisht asaj fitore së vuajtur ndaj Skënderbeut një javë më parë, sërish është le ta themi rikthyer tek rezultate negative, nuk ka mundur të marrë pik as në këtë fundjavë që sapo lan pas, duke rrezikuar gjithnjë më tepër pikërisht rënien nga kategoria aq më tepër, nëse shikojmë ecurinë e Kastriotit apo të Egnatias, pavarësisht se duhet theksuar se Egnatia në këtë fundjavë përballë kishte Partizanin, por mënyrën se si shkoi ndeshja mund të kishte marrë dhe më shumë, pasi shkoi 2 herë në avantazh. U arrit 2 herë nga Partizani, aq më tepër që golin e barazimit 2-2 e pësoi në minutat shtesë, ndërkohë që Partizani ishte me 2 lojtarë më pak në fushën e lojës dhe ai barazim ndaj të kuqve mund të cilësohet edhe si një, le ta themi, dështim apo humbje për Egnatian, pasi kishte mundësi për të dalë me pikë të plota, por duhet theksuar nga ana tjetër që edhe ecuria e Kastriotit ja vështirëson shumë më tepër punën Dinamos apo dhe Skënderbeut në të njëjtën kohë në garën e tyre apo në luftën e tyre për të qëndruar në futbollin elitar në vendin ton edhe për sezonin e ardhshëm. Ne nuk do të qëndrojmë më në vendin ton tani, që këtë sezon do të spostohemi më njëherë në Serie A, do të flasim edhe për Premier League-n shkurtimisht, miqtë të dashur, pasi ka pasur zhvillim. Madje unë sugjeroj ta fillojmë nga ajo fitore e jashtëzakonshme e Manchester United ndaj Tottenhamit me triplet të Cristiano Ronaldos. Ju e theksuat shumë mirë, fitore jashtëzakonshme e United, por mbi të gjitha paraqitja jashtëzakonshme e Cristiano Ronaldos, duket se portugezi është përgjigjur gjithë kritikave që ka marrë
në këto javë, sidomos në javët e fundit, apo pas mungesës në sfidën ndaj Manchester City-t, ku u akuzua se braktisje ekipin, shkoi në Portugali për, le ta themi, dëshirat e tij personale apo punët e tij personale duke braktisur ekipin, por duket se vajtja në Portugali Ronaldo si bën shumë mirë, pasi rikthehet dhe rikthehet fuqishëm me një triplet kundër një kundërshtari siç është Tottenham, që gjithmonë ka qenë një, le ta themi, një mace zez për ekipet kryesore në Angli apo ekipet më me emër si Manchester United, City, Chelsea apo edhe Liverpool. Dhe Liverpooli. Duket se pas në këtë ndeshje pra Ronaldo ka marrë prej dore pikërisht ekipin e tij, edhe pse duhet theksuar se për momentin United vazhdon të qëndrojë, le ta themi, në një zonë jo të këndshme të renditjes, të paktën jo atje ku do donin djajtë e kuq, tifozët e djajve të kuq, pasi për momentin ata ndodhen në vendin e 5 në kuotën e 50 pikëve. Por ka një pik më pak se Arsenali i vendit 4, vend që të çon në Champions League, por duhet theksuar se top 100 kanë për të zhvilluar 3 ndeshje më shumë se Manchester United, pasi edhe Arsenali Mikel Artetës po bën një kampionat deri diku të qetë, por shumë të mirë, pasi të paktën në gardën e tyre për një vend në Champions League po marrin rezultate shumë të mira dhe dia arriti të fitonte ndaj një kundërshtari si Leicester me rezultatin e pastër 2-0. Pra, pavarësisht paraqitjes së Ronaldos në sfidën e fundit, punët janë dashmi. Apo dhe le ta themi në ndeshjet që do vim, pra pavarësisht paraqitjes që mund bëj Ronaldo tek United, siç e tha dhe ju, punët nuk janë shumë të mira, pra nuk janë sidomos sa i përket renditjes, duke qenë se përballë ka Arsenalin, pra në gar për një vend në Champions League, e cila siç e theksova ka për të zhvilluar 3 ndeshje më shumë se djajtë e potencialisht 9 pikë në dispozicion. 9 pikë në dispozicion që potencialisht mund ta çonin diferencën në 10 pikë me Manchester United. Pra gjithçka duket se bëhet shumë e vështirë për skuadrën nga Old Trafford për të zënë një vend në Champions League sezonin e ardhshëm. Por të qëndrojmë tek djajt e vjetër nga Manchesteri me Ronaldo në 37 vjeçar, tek Milani me Ibrahimovicin, sa është ai, 46, të dia të vogël, ti më qenë 40 vjeç, si është historia e Ibrës? Ibrahimovic, pavarësisht se gjithmonë kemi thënë se ajo vera, sa më shumë vjetërohet, aq më i mirë bëhet. Si Elifara, si Elifara. Se kote fundit dëmtimet e kanë shqetësuar shumë, por është rikthyer pas dëmtimit të radhës, është rikthyer sërish në fushë. Nëse tash aty mund t'ia mbaroj karrierën edhe një thuaj prej keq. Ndoshta. Gjithsesi, këtë fundjavë ndaj Empolit, Ibrahimovic ka luajtur për disa minuta, nuk ka arritur të shënoj, por gjithsesi Milani arriti të fitonte, të merrte 3 pikë të radhës me një fitore minimale, 1-0 fal golit të Kalulu, një mbrojtës, por gjithashtu ka ditur të përfitoi mjaft mirë edhe nga gabimi i Interit. Interi vazhdon të gaboj pas asaj fitores ndaj Salernitanës 5-0. Duket se të gjithë shpresonin që u rikthye ai Interi që kemi parë, le ta themi, në muajin dhjetor apo në fillim të janarit, por ndajtorinës në transfer sërish Zicalterit gabuam dhe duhet theksuar që arritën të barazonin vetëm në minutat shtesë të takimit me Alexis Sanchez. Pati edhe pretendime nga ana e lojtarëve apo stolit të Torinos për një penalti të pakorduar ndaj Belotit, por duhet theksuar se për momentin Interi duket se e ka humbur atë shkëlqimin, ndërkohë që Milani po bën atë pragmatistin edhe me një kundërshtar si Empoli, arrin të fitoj minimalisht 1-0, ndërkohë që po mirë po bën edhe Napoli, arriti të fitonte me Veronën pas humbjes ndaj Milanit. Të kalterit arrin të reagojnë, duke, le ta themi, duke bërë ndjekësin më të afërt të Milanit. Po, ndërkohë Juventusin shohim që ka arritur të rrë një ekip të fuqishëm si Sampdoria. Përveç se, nëse mund ta cilësojmë ekip të fuqishëm Sampdoria, Juventusi i kanë gjetur shumë shkallë në fakt, kote fundi po bën, ka bërë shumë mirë, dhe për momentin duket se është një nga ato ekipet që në media italiane e përfshin edhe në garën për titull. Disa javë më parë ne diskutonim për, le ta themi, pjesëmarrjen në Champions League të Juventus, por nëse i hedhim një sy renditjes, shikojmë që pjesëmarrja në Champions tashmë në një farë mënyre, nuk mund të themi arkivuar, por diferenca me Romën apo me Atalantën për momentin qëndron 8 pikë, edhe pse Atalanta ka një ndeshje më pak për të zhvilluar, ashtu si dhe Interi,
por... A mund të themi që Interi doli nga gara për titull? Nuk mund të themi, sepse... Sigur se nëse jemi syre nditjes, askush nuk mund të thoi, pasi janë edhe 9 ndeshje për të zhvilluar, Interi ka dhe 10 ndeshje për të zhvilluar, janë 30 pik në loj, çka do të thotë se gjithçka është hapur aq më tepër që Interi tashmë ka vetëm një ndeshje në javë për të zhvilluar, se deri tani ka pasur edhe ngarkesën në Champions League. Kështu që janë kushtet, të barabarta me Milanin apo dhe Napolin, dhe ndoshta të gjitha energjitë mund të përqendrohen në kampionat, jo vetëm të Interit, por të gjitha ekipeve që luftojnë për titullin kampion. Le të shpresojmë që të jetë një kampionat simpatik, miqtë dashur, le të shpresojmë që të ketë qenë një ditë simpatike kjo e kafe shqetur në shoqërinë tonë dhe do ju lëm takim për nesër në 7:00 Alfred Frendroi do të rritet të mbar dhe gëzuar ditë të verës. Gjithashtu edhe gjithë shqiptarëve kudo që janë. Gëzuar të gjithëve miqtë dashur, do të rishihemi nesër, nuk ka ditë vere, por do të jetë një ditë e zakonshme me zhvillime dhe aktualitet, ndaj ju lëm takim për nesër. Faleminderit, futet për shafimin.